Unë faktikisht do të thoja, hipja një alarm dhe një mesazh për popullin tim, pasi tek ne nuk vjen asnjë pacient me dëshirën ose për të marrë një informacion apo një udhëzim se si lehet duhani. Nëse vinë për drogat e forta, heroin, kokainë, madje edhe për ashashin, për duhanin ne nuk kemi asnjë pacient të trokas në shërbimin tonë. Po a kemi në protokoll? Se dhe kjo duhet parë. Jo. Protokoll për lërin e duhanit. Sigurisht, ne nuk kemi shumë lloje protokollesh. Po. Por ama, sigurisht që ne funksionojmë edhe në kuadër rajonal, kontinental dhe botror. Po. Pra, ka protokolle bota për këtë punë. E qartë. Pra, thua mund të përshtatet diçka. Po. Atëherë, ne nuk bëjmë përjashtim nga popujt të tjerë apo komësit të tjera. Kështu që protokollet e vendosura nga organizatat botërore të adiksionit apo më specifike kundër duhanit, të miratuara dhe nga shoqatat ndërkombëtare, pjesës të cilave jemi dhe ne, sigurisht këto protokolle mund të aplikohen drejt për drejti edhe në Shqipëri. Ku cila është predispozita më e lehtë për të lënë një... Atëherë kemi përsa i përket... Një varur nga duhanin, apo nga një drogë tjetër? Duhani është një lloj substance e cila klasifikohet si psikoaktive, stimulant. Okej, qartë. Dhe si e tillë, jep varësi dhe konsiderohet smundje kronike. Qartë. Pra, nuk duhet ndarë pirja duhanit nga konsumimi i kokainës, heroinës, alkoolit, të gjitha këto janë droga që japin varësi. Duhani dhe alkooli quhet që janë nëna të gjithë sëmundjeve. Pra, janë një faktor risku për shumë sëmundje. Pra, lënia e duhanit është një gjë shumë e mirë për shëndetin individual dhe të shoqërisë.